Nga Parisi në Londër, Rom, Berlin, Prag apo Varshav, qindra mira njerëz u mblodhën në rrugë e sheshe të qyteteve evropiane nën flamurin Ukrainas. Ndërkohë Beogradi u mbulua me manifestues pro-rus me portrete të Vladimir Putinit në duar. Serbia është I vetmi vend në Evropë ku ndodhen grumbullime të tilla. Republika e Serbisë, etniteti serbi Bosnjës dhe Hercegovinës, Republika Srpska dhe Sërbët e Malit të Zi vazhdojnë që busullën dhe navigacionin moral ta kenë të kurdisur në drejtim të Moskës. Me tubime dhe festime, ata paraqiten të jenë plot mlef ndaj perëndimit dhe plot frymëzim nga Kremlini. Moska e ka mbështetur gjithnjë Beogradin në refuzimin e tij për të njohur pavarësinë e Kosovës. Moska vuri edhe veten e saj në 2015-s kundër projekt rezolutës së Këshillit të Sigurimit të OKB-s, ku cilësoi masakra e Srebrenicës si gjenocid. 8.000 boshnjak u masakruan në Korik 1995 nga forcat ushtarake të sërbëve të Bosnjës. Që nga pushtimi Ukrainës ka pasur paralajmërime mbi përpjekjet e mundshme ruse për të destabilizuar Ballkanin perëndimor. Për rajonin e Ballkanit do të ishte tej të rëndësishme ofrimi I një alternative emergjente për të bërë pjesë e bashkimit evropian, në vend që të shtyhet vazhdimisht hapja e negociatave, çka historikisht ka qenë ndërshkaqe themelore historike të përcaktimit të këtij rajoni si zonë kufitare ose pikë përplasje midis perëndimit dhe lindjes, duke mos u bërë pjesë në asnjërin prej këtyre dy projekteve të mëdha gjeopolitike. Sidoqoftë, rrjedhat e kësaj lufte dhe influenca e Rusisë në rajon pritet të ketë dinamika të reja, për sa u takon marrëdhënieve të Kosovës me Serbinë, se si do të zhvillohen ato mbetet të shihet në ditët dhe muajt në vazhdim. Pa, nije neka tektonska promjena, očekuje se u stvari povratak za pregovarački sto. Ja vjerujem da će sve ono što se dešavalo u Ukrajini samo još više ojačati volju I Sjedinjenih Američkih Država I Evrope, Evropske unije da što pre vide obe strane za stolom. Tu ima različitih nekih preduslova, naravno jedan jeste poštovanje Briselskog sporazuma I nekih stvari koje su potpisane, malo boljih tonova koje se očekuju od Prištine, a od Beograda se očekuje konstruktivnost I negde usklađivanje sa onim porukama koje su se čule I ranije tokom Briselskog dijaloga. Faktikisht ka ndryshu shumë qka, jo vetëm në dimenzionën Ballkanit, po edhe në aspektin global, sepse Rusia po na rikthen në trashëgimin e politikës së te kalum dhe po sulmon sovranitetin e drejt për drejt. Por raport me Kosovën dhe Serbin ekskluzivisht ka ndru konteksti politik në mënyrën e angazhimit të dy palve. Mos harrojmë, Serbia ende është neutrale dhe provën që ta bëjë lojën e neutralitetit, po sot neutraliteti faktikisht është rështim me të keqen. Kosova është mirë në kuptimin e politikës së jashtme, sepse është brenda dimenzioneve të miqësisë saj që e ka momentin e ardhë që të mirë mbaj ose të avancoj ato raporte. Mislim da se situacija pogoršava ovdje u regionu nakon ovoga što se desilo u Ukrajini. Mislim da je problematično to što je sad veoma nekako vidljivo da ono što se dešavalo u Ukrajini da nije bilo nikakve preventive za ovo što će se desi. Te možda bude malo jasnije, čini mi se I međunarodnoj zajednici da je potrebno mnogo više ulaganja ovdje I u region da ne bi došlo u nekoj budućnosti do konflikata. S druge strane, sama agresija Rusije na Ukrajinu je doprinela ovdje dovela do povećanja retorike I govora mržnje I mi smo imali I Vulina I različite ministre uticajne ličnosti koji su pominjali naoružanje ovdje, koji su pominjali Kosovo u negativnom smislu I čini mi se da sama ta atmosfera koja je stvorena je dovela do nekako zagrevanja
zagrevanja situacije. U tom smislu čini mi se da ima nekih pomaka, ali ne bih baš rekla da su, bar za sada, da su ti pomaci ozbiljno shvaćeni niti od međunarodne zajednice, niti od strane vlada iz Srbije i Kosova i da nema nekih konkretnih koraka da se sad priđe mnogo ozbiljnijem rešavanju ovog problema. Rizik rendi botror aktual. Domethënë nuk është hera e parë që është provokuar ose po tash njëra prej superfuqive me drejtën e vetës në Kombet e Bashkuara, po sillet si agresor direkt edhe e pushton një vend relativisht të madh, çfarë është Ukraina. Sa për këtë Ballkanit dhe Kosovës, tash sa ku, e dim që ka qenë në pjesë e aspiratave të Rusisë, jo ndoshta me pushtu, po me kontrolu situatën ose me provoku me pas disa lehatë, ose është mundu me interferu në Balzi, Bosnje, po se po Serbinë një vardore e ka pas në kontrol edhe ekonomikisht edhe politikisht. Tash kjo situatë e ndron edhe qasjen ndërkombëtare, po mendoj të pjesës Evropa, Shtetet e Bashkuara ndaj sigurisë së Ballkanit. Pa ja vidim opasnost ne samo sada. Mislim da se sad ovo malo se izoštrila slika nakon ovoga što se desilo u Ukrajini, ali opasnost vidim već nekoliko godina nakon što je dijalog uopšte krenuo. Mislim, dijalog kao dijalog je bila pozitivna korak. Konačno je krenulo da se priča, da se razgovara o tome šta treba da se reši, da se priča o nekim stvarima koje su problematične na terenu, građanima, svakodnevno. Ali onda odmah nakon nekoliko godina je došlo već do pogoršanja retorike u medijima, naročito sa srpske strane, sad na Kosovu manje, ali sa srpske strane došlo do povećanja i čini mi se da je vlast sve vreme pokušavala da pravi balans. Kako se neki korak, bilo koliko mali, jer su koraci i dalje mali, ti konkretni u okviru dijaloga napravi, tako se ovde digne veća tenzija i diže se mržnja prema Albancima, prema Kosovu, prema, kako se zove, te predrasude, stereotipi i sve ono što već nikad nije rešeno, pa ima svoje korene ovde, ali se to pogoršava, ja bih rekla, već 7-8 godina, svake godine sve gore i gore. Për Kosovën më shumë, tu pas parasysh tendencat e Rusis që kanë qenë të vazhdushme për ndikime në Balkan, sidomos tendenca shumë të shia, sepse kuptohen tendenca në politikën e jashtë me favorizim në interesat të caktuara, po mënyra e politikë bërjes Rusis ka qenë formë brutale dhe destabilizimit, që gjithmonë ka sinkronizu edhe me hapat e Serbisë. Mos të harrojmë tendencën e puqit në Maqedoni, po ashtu edhe në Maltëzi, dhe mënyrën dhe logjikën e veprimit të shtetit serb, karshi përdorimit të minoriteteve tyre kudo që i kanë, do më thonë, e kanë një përvojë dhe praktikë shumë destabilizuese. Pa za Balkan sigurno da, rat u Ukrajini je rizik za celu Evropu i mnogo širi region nego što smo mi jesmo izuzetno blizu. Ali ne treba sad tu izvlačiti neke paralele, samo verujem da nikome unutar Evropske unije ne odgovara bilo kakav sukob ili najava sukoba na Balkanu i zbog toga će, verujem, biti prilično oštri u odnosu na politiku koju su primjenjivali u prethodnim godinama, jer ne mogu dozvoliti da u bliskoj budućnosti bude bilo čega što nalikuje na sukob nekih neprijateljstava, loših poruka. I to su sve neke stvari koje vidimo danas i po poseti, visokim posetama iz Sjedinjenih Američkih Država i verujem i uskoro posetama koje će doći iz najjačih evropskih zemalja, da se ta politika nekako ubrzava i da se u stvari šalje s jedne strane pozitivna poruka regionu o mogućnosti evropskih integracija, ne sada preskakanja nekih pitanja koje su značajna za građane, vladavine prava i nekih drugih, već zaista vraćanje na osnova, to je unapređenje i našeg društva i uopšte celog okruženja. Riziku će të shpartalovat Bosnja sërish, pas një akordi që është arritme
passed na Dayton. Poče aj shtetno kosht stabilizu deri sot, sepse është një farë konfederate e tri shteteve dhe Republika Srpska vazhdimisht ka tendencën që të ndahet dhe të bashkohet me Serbin. Konsiderohet si rrezik, sidomos Kosova, Bosna po se po, të gjitha diplomacit, edhe pse fokusi është Ukraina, e mendojnë edhe që paraprakisht të në mënyrë preventive të reagohet në Ballkan dhe të mos lejohet më që procesi të ngec ose të krijojnë vatra të reja krizës. Nuk e di, është një sjellje e çuditshme e të dy palëve, sepse janë pozicionuar në status quo. Si duket këtu, të dy palë, si Kosova dhe Serbia, janë të sinkronizuar në qëndrimin e mbajtjes e gjendjes pezull, pa interesin e zgjidhjes përfundimtare. Dhe sa i përket Serbisë është e kuptueshme, sepse pret një fazë të kontekstit tjetër të gjeopolitikës, po sa i përket Kosovës është totalisht absurde, sepse ne dim që përmbyllja finale është interes shumë i veçantë i Kosovës dhe drejt asaj faze gjithsesi duhet të shkohet. Pa ne treba čekati, mislim da je to poruka Evropska unija kada se završe sukobi u Ukrajini, znači napad Rusije na Ukrajinu, tada će biti potpuno drugačija dinamika unutar Evropske unije. Mislim da treba ovaj period kada postoji interesovanje za Balkan, jer se tu možda nešto konkretno može učiniti na smirivanju tenzija, taj period treba iskoristiti i ne gubiti vreme, već se što pre vratiti za pregovarački sto, da se vidi šta se može parafirati, potpisati, kako može izgledati taj finalni sporazum Beograda i Prištine i koliko tu ima elemenata za zajedničko ubrzavanje evropskog puta. Mislim da je to negdje u skladu sa onim što se čuje u Prištini, koji su prioriteti, radna mesta, neka druga prava, ne toliko dijalog, ali radnih mesta nema bez dijaloga, nema bez stabilizovanja situacije na Kosovu i mislim da to treba jasno i reći. To govore i najviši zvaničnici iz Sjedinjenih Američkih Država kada posećuju Prištinu, a to verujem da treba reći i iz Beograda i iz drugih prestonica u regionu. Potažaj dijalogu je ga pas dy faze. Faza par ka qenë që to regulimi i problemeve konkrete të mështu. Edhe ajo është qujtë kështu ma shumë dialog teknik. Dhe në atë fazë edhe ka pas mjaftë kësi marveshje, disa janë edhe realizu, po disa kanë ngetë sepse nuk ka, ato janë simbolikisht ose edhe faktikisht, ka ndiku edhe në statusin e Kosovës. Serbia nuk ka pranu që statusit Kosovës të avansohet, as të antarsohet pa probleme në organizatën ndërkomtare. Dhe dialogu e ka pas këtë funkcion që të bindë dy palët për nevojën e një marveshje për të obligushme dhe të përgjithshme. Nuk e kanë cekë shtoherë përshka sensitivitetit që ka Serbia njohja e pavarësis, po e është nënkoptu, disi. Dialogu praktikisht është pezullu ose nuk po avancën. Dhe ka ndru tash edhe karakteri i perceptimit të dy palëve në dialog, tash po duket si kur Kosova po koqit, e Serbia vazhdimisht po deklarohet temi për dialog, për vazhdimit dialogun, po që jasë po mundëm se Spanale në Albin Kurti, që nuk është ashtu, po më ndoj interesi i Serbisë është nështë të vaj malë që të pengohet. Pa dosta se priča o transparentnosti samog dijaloga, ja mislim da to nije ključni problem. Mislim ne da ne bi trebalo bude transparentan, nego on nije transparentan zato što nema suštine. Ja mislim da svaki korak koji se tamo uspostavi mora da ima seriju koraka koje se u svakoj zemlji dešavaju na nacionalnom nivou. Ja mislim da kada se govori o tome da su, na primjer, je sad bio problem sa tablicama, ili neke druge stvari. Mi dalje nemamo nikakvu informaciju kroz medije, kroz
da se pokaže politička volja naše vlasti građanima u Srbiji da te stvari treba da se reše i da se ide prema nekoj vrsti rešenja. Mislim da se radi potpuno, kao što sam malo pre rekla, potpuno suprotno, da kad god se nešto reši, ovde se kreira još veća mržnja. Čini mi se da to ne može da doprinese do nekom rešavanju problema. Čini mi se da dijalog jedino ima smisla kada se vodi otvoreno, transparentno, ali da svaki dogovor u okviru dijaloga mora da se mnogo više radi i na implementaciji i na promociji tog rešenja među građanima i na objašnjavanju građanima zašto je taj dijalog važan i čemu on treba da doprinese. Ok, jedino što je reforma teme dijaloga, to što je pozicijan radikal, međutim, do to ja nije thjeshtësim të dijalogut me të vetmin qëllim njohjen e ndërsjellët. Atë që ka kërku Shtëpia e Bardhë, atë që ka kërku Brukseli, atë që e synojnë edhe shqiptarët në Kosovë. Do të thotë, duhet ta thjeshtësojmë dialogun dhe ta kemi vetëm një pyetje që ta kemi po ashtu vetëm një përgjigje. Zgjidhen përfundimtare. Pa građani jesu zbunjeni. Vi u ovom trenutku imate zaista jednu antizapadnu kampanju koja se vodi u velikom broju medija. Evo, to je nešto što smo videli do pre nekoliko dana. Imali ste sada taj jedan veliki zaokret za koji se verujem da će biti trajniji, jer Srbija ipak mora slati jasne poruke svojim građanima. U našoj strategiji o nacionalnoj bezbednosti jasno stoji da je punopravno članstvo u EU jedan od nacionalnih ciljeva, znači nekih onoga što Srbija mora dostignuti i u stvari samim time govorimo da su s jedne strane to prioriteti, da je to pitanje bezbednosti, članstvo u EU i da na takav način se i pitanju pregovora između Beograda i Prištine treba vratiti. No šta duhet ta ndajmë shtetin sërb nga populli sërb, në kuptimin që jo gjithmonë raportet jenë simetrike në qëndrimin e tyre. Por Vučić po luan me një kompleks që të pafuqisë ti politike në raport me miqësit me Washingtonin dhe Bruxellin, po me gjithatë tendenca e ti e balafaqimit, është loj politike, sepse orientimin e ti tashme e dim, besimin ma dje ti edhe personal e dim, se shpesher kem përcjell intervistat të ti, dhe aj është orientuar ma dje edhe kulturalisht nga Rusia. Por loja e dyfisht me gjithatë është loj e përcaktume nga aj, si duke që ka konkluzion, ose aj mendojnë që ka një konkluzion të mirë për Serbinë. Me gjithatë është loj e dyfisht. Pa ja i dalje mislim da ni mi nemamo, ako govorimo o konkretnim stvarima, nemamo većinski prorusku orijentaciju. Mislim da je proruska orijentacija se kreira od strane vlasti koja je proruska ne u smislu toliko da je sam predsjednik ili premijerka, da su bliski Rusiji, nego da jednostavno im taj sistem vrednosti i ta vrsta vladavine koja postoji u Rusiji odgovara. I čini mi se da je onda taj proruski sistem vladavine ovde promovisan od strane vlasti, da i dalje nije došlo do toga da mi imamo većinsko opredeljenje stanovništva, da kad bi izabralo, kad bi ih stvarno pitali da li će u Evropsku uniju ili u Rusiju, ili da se približavamo Rusiji, čini mi se da je odgovor i dalje jasan. Ono što je meni tu problematično jeste da je odgovor jasan mnogo više zato što se veruje da nam Evropa donosi bolji standard, a ne neki sistem vrednosti, ne vladavinu prava, ne neke ključne stvari koje bi pristupanje Evropi trebalo da donese, ali i dalje mi se čini da vlast nema i neće imati, to je sad moje uverenje lično, neće imati tu hrabrost da jednostavno prekine bilo kakvu saradnju i da jednostavno prestane sa procesom evropskih integracija. Čini mi se da je SNS i dobio podršku nakon raspada Srpske radikalne stranke, dobio podršku zato što je javno počeo da priča da je za Evropsku uniju. To da li on stvarno, da li je SNS ikad bio za Evropsku uniju jeste pitanje, ali u trenutku kad su oni promenili tu glavnu retoriku da su za Evropsku uniju, oni su i dospeli na vlast. Čini mi se da bi to bilo veoma veliki izazov za vlast da sada baš
izričito, verbalno, verbalizuje to i kaže Evropskoj uniji, mi prekidamo proces evropskih integracija. Čini mi se da će to i dalje da bude neki balans, da će da se pokuša da sedi na dve stolice, kao što i Kosovo sve vreme se koristi kao način za ucenjivanje, da bi se Evropska unija i međunarodna zajednica zažmurila na neke stvari ovde, pa je onda to ideja, ajde uradit ćemo još jednu stvar vezano za Kosovo, ali ovde nećemo mnogo da poradimo na vladavini prava. Ok, kafar dualizmi i Srbiji su niće nakazat vjeti ka pre pundit čega jednu nam let. E kam pas dilema na mešku me perandim na Lindjen. Odan kjo vjen edhe prej disa ideologjive nacionaliste edhe ortodokse të tema shtu. Ndikum edhe nga panslavizmi e kështu që Srbija nuk i takon në civilizimit perandimor. Mi po kjo politika mujtë më mbaj deri vonë, mas Ukrajinës gati e pa mundur është që të funkcionoj, prej saj të është përkërkohet që prej Sërbisë që të deklarohet, a është këndej a pa ndej, dhe nuk ka qare pa sharu pozicionin vetë, sepse nuk ka më kuptim aja politikë. Srbija već jeste okrenula leđa Rusiji, mislim da se to vidi i po glasanju pred Ujedinjenim nacijama, u Generalnoj skupštini, vidi se i po glasanju u UNESCO i nekim drugim forumima. Verujem da će i u narednim glasanjima i pred Ujedinjenim nacijama i nekim drugim također zauzimati taj stav. Ono gde se razlikuje politika Srbije u odnosu na politiku Evropske unije i Sjedinjenih Američkih Država, to je naravno pitanje sankcija, ali nekako očekujem da ćemo i tu videti zaokret. Rusija Srbiju ne gleda kao svog prijatelja na Balkanu, već ga gleda kao jednog partnera kome ne mora nužno verovati. Mislim da je to dobro da konačno i u Srbiji osvestimo da sa velikim silama, sa drugim nacijama, u međunarodnim odnosima, govori se o interesima, da tu neke trajne ljubavi nema. Mislim da to treba da bude poruka koja se šalje i Prištini, znači da ljubavi i prijateljstva sa narodima nema, ima različitih interesa i tako treba shvatiti svaku od poruka visokih zvaničnika kada dođu u posjetu našem regionu. Kjo duhet të interpretohet në shumë dimenzione, është më komplekse sa duket, por mos të harrojmë se ajo që e thash edhe më herët, ndërlidhja politike nuk është vetëm ajo në raport me Rusinë, është edhe kulturore, është madje edhe çështje e religjionit, sepse kur kemi parasysh implikimet e religjionit që brenda politikës së mendësisë slavo-ortodokse, në këtë rast Moskës, edhe Beogradit. Por, ana tjetër është se Rusia, si që duket dhe si që po e shohëm dita ditës, ka bëj investime shumë të mëdha në lobingjet e saj mbrenda Bashkimit Evropian. Dhe sot Evropa e ka problem ndikimin e shtrirë të Rusisë. Madje edhe kjo ndërlidhet me këtë hezitim të Evropës për t'ja tregu rrugën në Serbisë, kuptimin edhe pedagogjik të fjallës, sepse nuk mund të besësh diçka dhe të synosh diçka tjetër. Dhe kjo është kompleksiteti i kësaj gjendjes absurde që si cila palë po e shfrytëzon tjetër për qëllime që janë edhe nështë edhe disa të panjohura. Shiko, ka kjo politika me dy karika ose dualiste e Serbisë, ka edhe një farë, të them ashtu, një aspekt racional në kuptimin se Serbia është vendi më i madh në këtë Ballkanin perëndimor, e ka edhe pozitën qendrore, edhe është ekonomikisht, politikisht është më e rëndësishme, edhe Evropa është interesuar me ato me mbajt, po dhe Amerika, me mbajt knej, me perëndimin, jo me shku ka Rusia. Ata e din që është populli i përçam. Këta që qohën e bëjnë demonstrate, janë ekstremet e tyne, po problemë është momentalisht edhe se opozita, një farë dore, dhe ajo për i frigohet vetë, ka
grupe racionale, parti racionale që jetojnë duhet me njohtë Kosovën, me shku me përëndimin, me shë pas më me hek privilegje që i ka Rusia e kontrolon krejtë sektorin energetikës tynë, se që ashtu e kam pas bo aj kushtunica ma herët para 15 vjetëve sa, parveshën ju na përkrahni në të këshilli sigurimit të kombit të bashkume, neve ju shesim krejtë që myrin e këto termocentralet, hidrocentralet, këtë të energjinë ka komplet e kontrolën në Rusia. E ta është shumë problem për ta me shkëput lidhjet me Rusin, po duhet të shkëputin sepse në 80% e ma shumë të ekonomisë e kështu e kanë të lidhën edhe të eksportit me Evropën, jo me Asi, me Rusin. Ne očekujem da Srbija okrene leđa Rusima šta je god Rusija uradila. I ono što je Putin uradio, mislim, i tumači se tako u glavnom regionu da je odlučio da se odrekne, to jest svoje podrške Kosovu u smislu dela Srbije, ali mi se čini da je Putin uradio u skladu sa svojim interesima i onom što mu je trebalo da uradi vezano za konflikt koji je trenutno tamo postoji. Čini mi se da ta informacija, ne znam gde je ovde izašla i u kojem, mislim da je jedino od tih većih medija koji nisu ovi slobodni, koji imaju veoma malu gledanost možda u Blicu. Tako da je pitanje da li će ta poruka uopšte da dođe do građana. Mislim da će vlast da radi na tome da je što više umanjen njen značaj kako bi se za mesec, dva opet kada je potrebno i samoj Srbiji, ali i Putinu da kreira nestabilnost u Evropi. Mislim da će ponovo to pitanje Kosova izaći kao mnogo veći problem. Ne očekujem ni da dođe ni od Putina ni od Srbije neki veliki input ili to talas za rešavanje samog problema. Mund të ndikoj nështëta për nëj relaksim mardhënje dhe raportës për të armën, por ju që do të zgjidhë komplet këtë ngërqë. Sepse kemë parasysh të 5 shtete, kanë probleme me minoritetet dhe si duket raporti tyre për Kosovën varët ose derivën nga konteksti minoritetet tyre që kanë brenda. Dhe kjo është një fakt. Por me gjithatë në relaksimin e raporte, besoj se do të ndohë, sepse kemë pozicionim tashmë radikal të civilizimit perendimor me interesan teren të Rusis. Do të t'i kemë dy palë blok të orientume, dhe kjo si e letësën situatën dhe manovrimin politik të ndërsjellë. Pa, mislim da sve zemlje koje nisu priznale Kosovo, a članice su Evropske unije, pažljivo prate tog dijaloga i verujem da neće biti opstrukcije bilo kakvom trajnijem rešenju koje se dogovori za pregovaračkim stolom i verujem da će u tom trenutku preformulisati svoje politike, bez obzira što je većina zemalja takvu odluku da ne priznaju Kosovo donela iz također nekih svojih interesa, legitimnih interesa i te politike koja se mnogo više okreće ka unutra, mnogo manje ka spolja, tako da na taj način treba čitati odluke pojedinih zemalja Evropske unije. Po deridiku ka ndiku, po ato nuk di, jenë ashtu në shqyrtime Sipër, Shpanja, përshama dhe Greqia, kërkojnë që të marveshën gjithë përfshise, obliguse, nëse bëhet një farë marveshje, mundo me qenë edhe marveshja ku Serbia nuk obligohet eksplicit që për njohë pavarësim. Po nëse është marveshja që është stabile dhe atërë mund të ndohë që edhe Spanja, Greqia, që ato e në dy vende kryesore. Greqia në vërtet edhe ka sugjerime atjet njëhet kësë pavarësia Kosovës, po kështu Slovakia, Rumania. Politika jonë duhet të përcjellë proceset të shikohet qka pisadohet me krejt, edhe me Rumanin, edhe me Slovakin, Greqin e kështu, që të zbutet qëndrimi të në ose të kalonin këtë anë.
Proces jeste ubrzan, to su i poruke koje se čuju ovih dana. Mislim da je to veoma dobro shvaćeno i u Beogradu, da postoji mogućnost ne preskakanja nekih stepenica i onoga što Srbija mora uraditi na planu unapređenja vladavine prava, borbe protiv korupcije, odnosa prema prošlosti i mnogim drugim značajnim pitanjima, takođe i pregovora sa Kosovom, već da je to mogućnost da se na mnogo fokusiraniji način pošalju poruke Evropskoj uniji da je Srbija spremna za članstvo, da je uradila većinu onih stvari, da će u narednih nekoliko godina uraditi većinu stvari koje su zadate i koje Evropska unija meri, i da na taj način možete ovaj proces evropskih integracija koji traje, podsjetit ću vas, od 5. oktobra 2000. godine, pa kasnije preko otvaranja pregovora i mnogih drugih stepenica do danas, dosta je to godina. I treba negdje očuvati i volju građana da prate taj proces, da im on ne bude dosadan, jer on je svakako okrenut ka građanima i ka unapređenju njihovog položaja. Baš mi je pani kako to regulate antarësimin relativisht strikte edhe i ka sforcu kovet fundi, tash për kërkan shumë ma tepër tema shtu i ka kriteret ma tash pra në shumë fusha që duhet mi plëcu për me meritu antarësimin. Në një periud, edhe kër antarësu Greqia, edhe kër janë antarësu disa vendet e Evropës lindore, nuk i kanë qyrë shumë këto sene, se kanë dashë shumë shpejt me i largu nga dikimi i Rusisë. Tash, të më tonë, këto janë të qështje po diskutohen në Evropë intenzivisht, dhe ka disa skenare, modele. Në rekomendu edhe maherët se një mundësi është që të bëhet një loj pranimi formal, po jë një pjesë antarë, po të duhet me bërë një farë si me lënë si një zonë që është në antarësime Sipër, ose është një pritje, ose me gjatë i jipët një 5 vjetë, 10 vjetë, që me i plëcu edhe ato kriteret tjera. Më dhe mëtë më zbut procedura, edhe është momenti i mirë që edhe Bruxellit kuptoj se ato politikat maherët që i ka pas, do të ndryshoj ose të relaksoj pak. Ja ne jam nade samo u ubrzavanje celog procesa ka Evropskoj uniji. Mislim da je više poenta u promeni metodologije gde će se insistira više na implementaciji zakona nego na njihovom donošenju. Takođe se plašim, ako dođe do prostog ubrzanog procesa, da ćemo završiti kao Mađarska ili kao neke druge zemlje u Evropskoj uniji koje nemaju određene standarde. Mislim da smo sad svedoci već toga da u različitim zemljama i raste nacionalizam u okviru Evropske unije i da je mnogo manje mehanizama Evropa ima za rešavanje problema u okviru Evropske unije nego u zemljama koje su u procesu pridruživanja. Tako da stvarno se nadam za sam region da će da dođe do reformi i do onoga što je nama stvarno potrebno kao građanima ovog regiona pre ulaska u Evropsku uniju, kako bismo se osigurali i u samoj Evropskoj uniji. Da li to može da ide brže? Može, ali nije stvar u prostom ubrzavanju stvari, nego jednostavno u tome da se mnogo više insistira na implementaciji i na standardima i na mehanizmima i za vladavinu prava i za poštovanje ljudskih prava da bismo mogli da govorimo o bržem ulasku u Evropsku uniju. Kjo luft i shdash të ndikoj në zgjerimin e BE-s, sepse është interes i saj dhe ka qenë vazhdimisht që të blokohet ndikimi drejt për drejt të Rusë në Balkan, sidomos tash në këtë kontekst. Ajo që e thash edhe në fillim, ndikimi Rusë ka qenë ndikim brutal dhe ndikim i për destabilizim, se mos ta kuptojmë qarë, do të thëtë qëllimi kryesor, ose mënyra për të arritur të qëllimi ka qenë gjithmonë destabilizus. Dhe vegël e politikës jashtme së Rusis ka qenë Serbia ekskluzivisht, madje kanë qenë shumë të sinkronizuar në hapat e tyre që kanë marë. Po kjo duhet zgjerimi eventuali BE-s duhet kuptohet edhe si veprim shumë racional nga ana e tyre, sepse vetëm kjo mundësi do të ndalë të ndikimin destruktiv të Rusis në Balkanë.
Pa mislim da pritisak svakako možemo da očekujemo. Mislim, barem u smislu to verbalnih i poruka koje se šalju da je taj proces potrebno ubrzati. Sad, brzina tog procesa opet je pitanje šta znači. Imali smo i neke poruke koje uvezuju taj obavezujući sporazum i konačno rešenje koje je vezano za to finalni status samo Kosova. To jesu poruke koje su stizale iz Evropske unije i iz Amerike i morat će nešto svakako da se uradi po tom pitanju. Mislim da je sad pitanje slaganja kockica, kako će to da se predstavi građanima Srbije, da bi opet, a čini mi se da će da se predstavi tako da je to pritisak međunarodne zajednice i da moralo nešto da se uradi. Ono čega se plašim je da će to rešenje da bude vremenski oročeno, da neće da bude, pa makar to bilo na 100 godina, ali bilo kakvo vremensko oročavanje tog rešenja ili pravno obavezujućeg sporazuma, čini mi se da neće da zatvori priču potpuno i da tu može da ostane, evo sad smo se tako dogovorili, ali da će to moći da se preokrene u budućnosti. Jednostavno, mi ne možemo da uđemo u Evropsku uniju ni kao Srbija, ni kao Kosovo bez rešavanja granica međusobnih, tako da čini mi se da će tu, ako i kada se taj proces i ubrza na bilo koji način, metodološki ili kako god, i ako govorimo o smirivanju uopšte situacije u celoj Evropi i na Balkanu, mislim da će morati da dođe do nekog konkretnog rešenja, ali je samo pitanje da li će međunarodna zajednica stići da se bavi nama, pored svih problema koje ima i sama. Justice is a duet. Gjendet një zgjidhje mes Kosovës dhe Serbisë, sepse kjo po e pezullon, si thua, është funksionimin total të shtetësisë sonë dhe është interes ekskluziv. Edhe ngjarja në Rusi do duhet të ndikonte në vendisimin e shumë faktorëve në Evropë, sidomos atyre që kanë pas dyshime të caktuara, se është në interes edhe të sigurisë, po edhe të progresit të gjithë rajonit. Da, izjave su nekako uvek upućivane domaćoj javnosti i to se uvek zanemari u trenutku kada se seda ponovo za sto. Ukoliko očekujemo da Putin i Zelenski u nekom trenutku sednu za sto i pregovaraju, ne vidim zašto ne bi seli i predsjednik Srbije i Kurti, zbog čega na taj način ne bismo sve ona pitanja koje se rešavaju za stolom na kraju. Zašto ih ne bismo povukli sa ulica, sa tih incidenata koji su vidljivi i na severu i nekim drugim delovima Kosova i da se to pitanje konačno reši za pregovaračkim stolom. To je teška odluka. Mislim da će tu morati postojati zaista široki konsenzus i u Narodnoj skupštini, podrška, a i nekako konsenzus među građanima, jer su to značajna pitanja za budućnost Srbije. Ali u ovom trenutku u Beogradu, koliko vidim, postoji spremnost da se sedne za sto, a čini mi se da postoji malo manja spremnost u Prištini da na tome treba više raditi i na taj način nekako zadati i Beogradu mnogo teže zadatke. Pa involvimin e Shteteve Bashkuara të Amerikës është se do të kemi një epilog të këtyre tendencave për ta përmbyllë, si me thonë, konfliktin serbo-shqiptar, por tash qka vrejet një intensitet sa i përket shtimit të presionit dhe ndikimit të drejt për drejt të shpisë bardh. Edhe në takimet e fundit kem indikacione që këj presion dhe të shtohet dhe as kujt spaku asaj qka quem një përendimore nuk për interesant që kjo qështje të mbetet pezëm. Ja mislim da mi moramo dosta da radimo na razmenama. Mislim, to je sad nešto što bi moglo da uspe, ono što civilno društvo može da uradi, a nema ingerencije za više, jednostavno da što više radi na razmenama ljudi u različitim sektorima, kako bi jednostavno se ta vizija, to jest nepostojanje nikakve slike iz Srbije prema Kosovu, iz Kosova prema Srbiji, kako bi se promenilo ta perspektiva i ljudi jednostavno znali možda više o drugima i
uspostavljali neke vrste saradnje. A ono što mislim da bi trebalo država da uradi, države da urade da bi to postigle, jeste takođe ta razmena, saradnja, ne znam, privrednih komora, saradnja instituta. Mi moramo da rešimo što pre priznavanje diploma. To je, ja mislim, jedno od ključnih pitanja, koje je jedino pitanje koje stvarno utiče na život, na primjer, albanske manjine u Srbiji, ako je po nekim papirima rešeno, u stvari uopšte nije rešeno. Čini mi se da mora da se okrene ka svakodnevnom životu građana, ka budućnosti i da što više radi na tome da se rešavaju ta pitanja koja mogu da promene živote građana. Uz to mislim da je ključno da se između država razgovara što više o onome što se dešavalo, jer mi moramo da vidimo i šta se desilo sa nestalima, da se pronađu nestali, da se radi na memorializaciji, da se radi na jednostavno tim programima koje su, na primjer, Francuska i Nemačka imale i još uvek ih imaju na povezivanju različitih sektora i na razgovaranju o tome i šta se desilo i kakvu zajedničku budućnost hoćemo. Ja verujem da će rešenje koje se može staviti na sto biti donekle drugačije od onih koje smo čuli u prethodnim godinama. Insistira se na zajednici srpskih opština. Mislim da je to put i u stvari negde taj pokazatelj kako će izgledati zaštita interesa manjina na Kosovu, ne samo na severu, već i u enklavama, ali žao mi je što i u ovom trenutku ne dobijemo mnogo kvalitetnije poruke iz Prištine kada govorimo o imovini, konkretno mislim i na imovinu Srba sa Kosova, rešavanje brojnih pitanja, ali i na imovinu Srpske pravoslavne crkve i sprovođenja jedne odluke Ustavnog suda koja je pravosnažna i za koju zaista niko ne može naći razlog zbog čega se ona ne bi sprovela, osim da biste zatezali neke odnose i stvarali neprijateljstva tamo gde zaista ne mora da ih bude, naročito ne između onih koji su u manastiru Dečani, koji su i tekako okrenuti ka dijalogu i ka tom pomirenju od uvek bili. Bëja ka qenë e pafuqishme për të, si me thonë, për ndiku drejt për drejt në zgjidhjen e këtij problemi, sepse nuk ka pas mekanizma kushtzues, madje nëse analizohet thellë dhe raporti i saj me Kosovën, ka qenë raporti dy standardësisë, sa i përket implementimit të kushteve që ata e kanë përcaktuar për liberalizim viza edhe tjera. Por përveç liberalizimit, ata nuk kanë kartë tjetër që do të mund të impononin një zgjidhje përfundimtare. Madje nëse i referohemi edhe memorjes politike, Bashkimi Evropian nuk është se prej ekzistimit sa i kanë diku që të zgjidhet një konflikt i rëndësishëm në botë. Prandaj edhe analizat tona të shpeshta që kanë qenë dhe thirrjet e politikës Kosovë, spaku për ata që kanë qenë racional, është pa e domosdoshme edhe kyçja e Amerikës për këtë çështje dhe luajtjes së rolit kryesor, sepse ata e kanë edhe mekanizmat, po edhe qëllimin e mirë që kjo të përmbyllet. Mislim, ja verujem da ćemo ovdje govoriti o sporazumu koji rešava većinu pitanja, normalizuje odnose i koji bi mogao u međunarodnim odnosima da funkcioniše. Znači, mislim da je za Kosovo značajno da reši svoja statusna pitanja, za Srbiju je značajno da također reši pitanja Srba na Kosovu, njihove zaštite, imovine, u krajnjoj liniji te energetske stabilnosti i nekih drugih pitanja koje su se i pojavljivala. Naravno, pitanje nestalnih koje uvek stoji nad tim dijalogom i koje je mnogo značajnije i mnogo teže od svih drugih pitanja ako gledate koliko je to poremetilo odnose Srba i Albanaca.